Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shpërndarë rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 14 shkurtit në Kosovë, ku Lëvizja Vetëvendosje e Albin Kurtit ka shënuar fitore bindëse, duke siguruar 58 vende në parlament dhe një rekord në të numrit të deputetëve në historinë parlamentare të Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës do të ketë 19 vende në Kuvend, Lidhja Demokratike e Kosovës 15 dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës do të ketë 8 deputet, ndërkësh nga Komunitetet, Lista Serbe ka fituar 10 vende. Nga dy vende në Kuvendin e Ri të Kosovës kanë fituar Partia Demokratike Turke e Kosovës dhe Iniciativa Rome. Vjosa Osmani që garoj në kuadrë të listës së vetë vendosjes, ka marrë më shumë vota, pasaj e në verhojtaj nga PDK, Avdulla Hoti i Lidhëkës dhe më pas kreu i Akës, Ramusha Radinaj. Pas i këshëzëja të certifikojë rezultatin e zgjetjeve të 14 shkurtit, ku vendi i Kosovës duhet të konstituohet brenda 30 ditësh, por Kosova përbalit me një situatë pa precedent kushtetuese, u i ri i ku do të mund të marrë në mënyrë automatika edhe rolin e ushtruesit të detyrës të presidentit, posë që kam betur vakant që nga dërheqja ish presidentit a shimthaci në nëntor të vitit 2020. Pas i të konstituohet legislatura e re, presidenti dekreton kandidatin për krej minister, pas dekretimit e ekzekutivi i ri Kosovës duhet të votojt brenda 15 ditësh. Vetë vendosja nuk mund të aformoj e vetë me qeverin e re, pasi i duen gjeshtë dite një vende, por disa nga partit e komuniteteve jo shumic, duke përjashtuar listën serbe, janë shprehur të gatshëm të bashkpunojnë me ekzekutivin e ri. Vet Albin Kurti më 3 mars deklaroi se ai dëshiron të formojë qeverinë me deputet të komuniteteve jo serbe, duke përjashtuar mundësinë që në koalicionin qeverisës të përfshihen Partia Shqiptare dhe Lista Serbe.